Shikues të nderuar, përshëndetje, do jemi së bashku në edicionin informativ këtu në ekranin e kanalit 7, ndër të tjera do të ndiqni. Ekstradohet në Shqipëri Gëzim Çela, i konsideruar si baroni i drogës, drejtuesi i grupit kriminal të lëndëve narkotike, u arrestua në Kosovë. Zbardhet atentati me armë në Lezhë, ku mbeti i plagosur një 54 vjeçar, identifikohen tre autorë që rrezikuan edhe jetën e nxënësve të shkollës. Prokuroria nis hetimet për dhunë mes Princ Lekës dhe Elias Arias, gjykata lëshon urdhrat e mbrojtjes, vajza do takohet në praninë të Dados. Arsimtarët festojnë 7 marsin ditën e tyre, nxënësit në shkolla i përcollën urimet e tyre bashkë me lule e dhurata të ndryshme. Jemi me gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Një nga emrat më të njohur të botës së krimit, Gëzim Çela është ekstraduar nga Kosova në Shqipëri. I konsideruar si baroni i drogës, ai akuzohet për trafik të lëndëve narkotike dhe krime të tjera. Përgjime treguan se Gëzim Çela drejtonte një organizatë të fuqishme kriminale dhe mbrohej nga vetë shefi i komisariatit të Kurbinit. Gëzim Çela, i njohur ndryshe si baroni i drogës, është ekstraduar në Shqipëri nga Kosova, shtet në të cilin u arrestua për llogaritë drejtësisë shqiptare në 10 orë të vitit të kaluar. Këto janë pamjet që tregojnë momentin e dorëzimit të Gëzim Çeles nga policia Kosovës te forcat Renea në pikën e kalimit kufitar në Morin. Nën masa të rrepta sigurie, Çela me pasu nis drejt Tiranës. Ai u arrestua në fshatin Dardani të Ferizajt në Kosovë, ku fshihej prej disa kohësh, ndërkohë që ndaj tij ishte lëshuar një urdhër ndërkombëtar arresti. Në momentin që policia i vendosi prangat, a ishte në shoqërinë e dy vajzave nga Shqipëria dhe pronarit të banesës që e stërhonte. Po ashtu ati u gjetë një armë zjarri tip Kalashnikov. Ishte prokuroria posaçme që kërkoi arrestimin e tij në kuadër të operacionit Flak në Det, prej më shumë se 20 vitesh, edhe pse kishte dyshime të forta që Gëzim Çela drejtonte trafikun e kokainës nga Amerika Latine drejt Shqipërisë, sërishe i konsiderohej si një nga personat e paprekshëm nga drejtësia. Jo vetëm bandat në zonën e Patokut, por Gëzim Çela rezultoi pas hetimeve të SPAK, se kontrollonte edhe vetë komisariatin e policisë së Kurbinit. Pas zbërthimit të celularëve dhe përgjimeve, SPAK zbuloi se Gëzim Çela kishte mbrojtjen e shefit të komisariatit Dritan Metaj, madje ky i fundit shpeshherë kryente edhe rolin e shoferit për baronin e drogës. Metaj u arrestua gjatë fazës së dytë të operacionit, ndërsa në kërkim u shpallën Arbenda Lipaj dhe Roland Guza. Në datën 15 gusht të vitit të kaluar, SPAK dhe policia finalizuan operacionin Flak në Det, ku arrestuar Lind Ismailukaj, Nerim Çela, nipi Gëzim Çeles, Besnik Brokeri, Armando Mema dhe dy shtetas nga Ukraina. Ky grup u godit nga policia teksa po përpiqej të shkëmbente drogë në mes të detit, pasi kuptuan se po ndiqeshin nga policia, ukrainasit hodhen drogën në det dhe i vun flakën veljerës. Policia arriti që të gjejë vetëm 23 kg kanabis, ndërkohë që lënda e hedhur në det dyshohet se ishte shumë herë më e madhe. Është zbardhur atentati me armë ditës së mërkurë në Lezhë, ku mbeti i plagosur një 54 vjeçar. Policia identifikoi tre autorë, të cilët qelluan me breshëri automatiku, duke rrezikuar kështu edhe nxënësit e një shkolle. Hetimet zbuluan se edhe personi që mbeti i lënduar qelloi me pistolet drejt agresorëve. Një ditë pas atentatit që ju bë 54 vjeçarit Agron Puka, policia ka zbardhur ngjarjen duke identifikuar tre autorët, të cilët janë shpallur në kërkim. Ata janë Vincent Stuku 32 vjeç, Amarildo Kola 31 vjeç dhe Kevin Doka 18 vjeç. Një debat i fortë pak ditëve më parë me një nga tre autorët dyshohet se u bë shkak i plagosjes me armë të 54 vjeçarit mëngjesin e dieshëm në fshatin Rril të Lezhës. Tuku, Kola dhe Ndoka e kanë pritur dhe Agron Pukën që të linte bashkëshorten dhe fëmijët në shkollë dhe më pas të pajisur me Kalashnikov kanë tentuar të ndalojnë largimin e tij me makinë. Por Puka, pasi i pikasi agresorët, nxitoi të ikte me shpejtësi. Gjatë largimit ajo është qelluar me breshëri Kalashnikovi, ndërsa në të njëjtën kohë u është përgjigjur autorëve me pistoletën që e mbante pa leje. Se pasojë shkëmbimit të zjarrit, Puka mbeti i plagosur. Ky i fundi tashmë është në pranga në spitalin e Lezhës, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ai akuzohet për vrasje me dashje mbetur në tentativë dhe mbajtjen pa leje e armëve. Edhe ndaj tre autorëve të shpallur në kërkim, rëndojnë të njëjtat vepra penale.
Prince Leka dhe Elia Zaharia duhet të qëndrojnë në një distancë prej të paktën 5 metra larg njëri tjetrit, kështu thuhet në urdhrat e mbrojtjes që gjykata ka miratuar për të dy. Ndërkohë, pas videos që tregonte përplasjen e ish bashkëshorteve në Pallatin Mbretëror, prokuroria ka nisur hetimet për dhunë. Gjykata e Tiranës ka miratuar urdhrat e mbrojtjes për dhunë të ndërsjell mes ish çiftit mbretëror Leka Zogu dhe Elia Zaharia. Pajisja e tyre me urdhra të menjëhershëm mbrojtjeje parashikon që mes tyre të mbahet një distancë prej 5 metrash. Po aq, princi do t'i duhet që vajzën e tij 3-vjeçare ta takojë vetëm në praninë të dadës së saj për të shmangur një tjetër konflikt. Po këtë të enjte, prokuroria nisi hetimet për dhunë në familje pas denoncimit të princ Lekës se u godit nga ishbashkëshortja Elia Zaharia. Pas marrjes së dëshmive, hetuesit kanë në duar edhe videon e përplasjes fizike mes tyre, e cila bëri xhiron e rrjetit. Në një deklaratë të Pallatit Mbretëror, është mohuar kategorikisht që videoja të jetë shpërndar nga princ Leka. Ky i fundit akuzoi policinë e shtetit që administronte videon si të përfshirë në publikimin e saj, pasi ajo i është dorëzuar si provë materiale. Oborri mbretëror shprehu zhgënjim ndaj institucioneve lizbatuese për cënimin e të drejtës së anonimitetit, e megjithatë, policia e shtetit i hodhi poshtë pretendimet. Sipas dëshmisë së princ Lekës, konflikti mes tyre nisi kur ai shkoi të takonte të bijën në shtëpinë e tij, ku jeton së bashku me të ëmën Elia Zaharia, por u konfliktua ashpër me babain e saj. Në fakt akuzat mes ish bashkëshortëve kanë qenë reciproke. Princesha Elia Zaharia ka reaguar ashpër në rrjetet sociale, duke thënë se ndihet në një situatë të vështirë kur përballet me dhunën e ushtruar nga princ Leka drejt babait të saj 73 vjeçar. Jehon kësaj ngjarjeje i ka bërë edhe media britanike Daily Mail, e cila shkruan se princ Leka dhe princesha Elia kanë shkaktuar tronditje në të gjithë Shqipërinë pasi një video në një përleshje fizike u shfaq në internet. Për një viti, Leka Zogu dhe Elia Zaharia janë në proces divorci. Shfaqja me zhurmues dhe bllokim të foltores nuk mungoi as këtë të enjte në sallën e parlamentit. Megjithatë, shumica miratoi disa ligje të rëndësishme për turizmin dhe investimet strategjike, por sipas opozitës votimi ishte i pavlefshëm pasi mungonte kuorumi. Disa prej ligjeve më të rëndësishme të javës së fundit u miratuan pa debat nga shumica qeverisë për shkak të protestës së opozitës. Me zhurmues së pankarta, deputetët demokratë nuk lejuan asnjë prej përfaqësuesve të mazhorancës të diskutojë për ligjet e parashikuara në rendin e ditës. Për shkak të kësaj situate, mazhoranca votoi pa debate ndryshimet në ligjin për turizmin, ligjin për burimet ujore, atë për investime strategjike. Por protesta opozitës është shoqëruar me probleme edhe në procesin e votimit. Për shkak se votimi bëhet me kartone, sot kishte jo pak mungesa në radhët e mazhorancës, drejtuesja e seancës, Ermonela Felaj, nuk ishte në gjendje të sqaronte për asnjë ligj se sa vota mori pro, sa abstenime, sa kundër. Kush është dakord në dorësim me këtë projekt ligj? Pro, kundër, abstenim, miratohet dhe projekt ligji për investime strategjike në Republikën e Shqipërisë. Edhe pse Felaj nuk deklaroi sa vota ishin kundër apo abstenim, në sallë u pa socialisti Rion Braçe që abstenoi për ligjin e investimeve strategjike, ndërsa Agron Shea i votoi kundër. Ndërkaq, në emër të mazhorancës, ministra për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali i bëri apel opozitës të kthehej dialogut dhe diskutimeve normale. E jani në konferencën e kryetarëve të bijem dakord për objektet, siç kemi diskutuar dhimbësisht për kërkesat tuaja. E janë në komisionin e reformës zgjedhore të sillni propozime përmbajtësore. Por pavarësisht apelit qeverisë, opozita duhet vazhdoj proteste në parlament deri në plotësimin e kërkesave të saj. Jashtë ambienteve të kuvendit, kryetari i grupit parlamentar Gazmend Bardhi denoncoi ndryshimet në ligjin për investime strategjike. Për më tepër, sipas Bardhit, votimi është i pavlefshëm se nuk kishte kuorum. Rregulloria e përcakton qartë që të hapet procesi i votimit projekt ligjeve, do duhet kem votuar pro për prezencën së paku 71 deputet. Deklarohet që janë prezent 68 deputet dhe kjo nuk e ndal vrullin e drejtuesit të seancës për të miratuar ligjin e investimeve strategjike, që është interes i mirëfillt i një grushti oligarkësh dhe një grushti personash antar të krimit organizuar që ka marrë statusin e investitorëve strategjik. Sipas rregullores së kuvendit që votimi të jetë i vlefshëm, duhet që në sallë të jenë prezente 71 deputet e të votojnë pro shumica e tyre.
Gjithnjë ka pasur debate në parlament, nëse deputetët që janë në sallë për protestojnë, mund të llogariten apo jo kur merret parasysh krijimi i kuorumit. Në dy ditë reforma zgjedhore do të diskutohet në një tryezë ku do të marrin pjesë vetëm ekspertët teknik dhe politik. Demokratët janë gati të paraqesin të gjitha propozimet e bëra nga opozita, ndërsa socialistët treguan të hapur për të shqyrtuar çdo amendim. Në çadrën në Odir, ekspertët politik dhe teknik të Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore do të mblidhen për të hedhur hapin e parë atë të diskutimeve për ndryshime në kodin elektoral. Për dy ditë në 13 dhe 14 mars në tryezën e cila pritet të jetë vetëm mes ekspertëve do të diskutohen propozimet e politikës dhe zgjidhjet që ofrojnë për secilën nga çështjet, ku debati më i madh lidhet me dy vendime të gjykatës kushtetuese, votën e diasporës dhe herësin. Të punohet dhe të dilet me opsionet të dakordsuara, nëse ka dakordsi. Dhe pastaj nëse bie dakord me ato mekanizma që i pranojnë palët politike, ne ato pasaj mund të dakordsojmë dhe ato mund të zbërthejnë në tekste ligjore me përmirësime dhe mundshme. Në tryezë është ftuar edhe rithemelimi. Në zgjedhore ai nuk ka përfaqësues në nivel ekspertësh, ndërsa në ato politik është bojkotuar pasi si grupimi më i madh i opozitës kërkoi që bashkëkryetar të jetë Oerd Bylykbashi dhe jo Enkeleda Libeaj. Ky i fundit që përfaqëson Partinë Demokratike me kryetar Lulzim Bashën u deklarua se ekspertët e tij do të përfshijnë në diskutimet çdo projekt ligj të depozituar nga demokratët në kuvent për ndryshime në kodin zgjedhor. Do të shtrojë edhe ato projekt ligje të depozituara her pas here në parlament. Propozimet e dalë nga tryeza me Odir do t'i kalojnë Komisionit të Reformës Zgjedhore, aty ku PS dhe PD i duhet një ujdi. Nëse në parlamentarët e ardhshme do të shkohet me të njëjtin kod elektoral apo të ndryshuar, ku përfshihet sistemi zgjedhor, vota diasporës, hapja e listave dhe rekomandimet thuajse të papërmbushura të Odir. Atmosfera festive ka përfshirë këtë të enjtë të gjitha shkollat me rastin e 7 marsit, ditës së mësuesit. Tradita vijonë edhe këtë vit me nxënës i qurimet e tyre i shoqëruan me lule e dhurata të shumta. Në të gjitha shkollat e kryeqytetit, dita e mësuesit dhe shkollës shqipe është përcjell me festë dhe mesazhe falënderimi e vlerësimi për punën e çmuar të mësuesve në edukimin e brezave. Si të keni në profesion? Gati 40. Jam mësuese fillore nga i parë në të pestë. Cila është gjëja më e bukur që keni marrë nga karriera juaj? Dashuria e fëmijëve. Un kam 35 vite. Gëzimi më i madh dhe gjëja më e madhe që kemi marrë në gjithë këto vite, dashuria dhe respekti i fëmijëve. Të vegjlit duket se janë ata që e përjetojnë edhe me më shumë entuziazëm atmosferën, ndërsa për dhuratat kanë menduar thuajse të gjithë. Gëzuar 7 marsin. Gëzuar 7 mars me susja i me dashur. Na ka mësuar në dhe na ka edufruar edhe falenderoj shumë. Gëzuar 7 mars në susja. Kemi bërë kartolina, kemi bërë disa dhurata të tjera, si përshem kemi mbledh me klasa që kemi bërë disa kartolina shumë të bukura, me shkrimi shumë të bukura, dhe kemi zgjedhë disa recitime. Gëzuar 7 marsin. Pse e keni xhanën mësuese juve? Se na ka mësuar dhe është si mami i dytë për ne. Sepse ajo na mëson shumë neve, e na bë më të zgjuar. Më 7 mars të vitit 1887 u hap mësonjëtoria e parë shqipe në Korçë, e drejtuar nga Pandeli Sotiri. Kryeministri Edi Rama dhe ministra e Arsimit dhe Sportit Ogerta Manastirliu përcollën një urim të përbashkët përmes himnit të mësuesit. Një performancë e nxënësve në shkollat e Tiranës dhe korit të liceut artistik. Në ditën e mësuesit një tjetër shkollë me standard të jashtuar kryeqytetit, kryebashkiaku Erjon Veliaj dhe ministri i Arsimit Ogerta Manastirliu ka njoftuar se këtë vit do të fillojë ndërtimi edhe i 40 shkollave të tjera. Një tjetër shkollë e dëmtuar nga tërmeti viti 2019 ka rihapur dyert, shkolla 9-vjeçare 26 nëntori me mjedise moderne dhe të pajisura me laborator mësimor dhe terene sportive, do të pres 570 nxënës. Tërmeti sa do dramatik që ishte, statistikisht dëmtoj vetëm 1% banesave në Tiranë. Pra statistikisht vetëm 1% e shpive e apartamenteve janë pa banushën. Pa mërësi se për një qytet madhë si Tirana dhe 1% dhe shumë, se do thot janë 10.000
banor, janë 10.000 familje dhe asete që janë dëmtuar, megjithatë statistikisht vetëm 1%. Ndërkohë, në institucionet arsimore, 50% e shkollave ishin të papërdorshme. 50% e shkollave u evakuan, 50% e shkollave u dëmtuan për te riparimit para prak të emergjencave. Teksa vlerësoi infrastrukturën arsimore në kryeqytet, ministra e arsimit Ogerta Manastirli uroi mbi 30.000 mësuesit për punën dhe sakrificën që ata bëjnë çdo ditë. Mirënjohje edhe një herë dhe respekt për të gjithë mësuesit tan, kudo ku ata punojnë, në çdo krahin të Shqipërisë, dhe sigurisht edhe një falënderim dhe mirënjohje nga zemra dhe për të gjithë mësuesit e diasporës, ata që mësojnë shqip fëmijëve shqiptar në diasporë. Ndërsa ambasadori i BE-s në Tiranë Silvio Gonzato u shpreh se arsimi është një nga shtyllat kryesore që do ta çojë Shqipërinë në BE. Studentët nga Lugina e Preshevës do të përfitojnë çdo vit 30 bursa dhe akomodim falas në universitetet tona. Nisma e quajtur për shqiptarët në rajon është lançuar nga ministri i Jashtëm Migli Hasani, i cili premtoi bashkëpunim edhe në fusha të tjera. Ministri i Jashtëm Migli Hasani ka pritur në një takim kryetarin e Këshillit Kombëtar Shqiptar të Luginës së Preshevës, Nevzat Lutfiu dhe rektorin e Universitetit e Qrem Çabej në Gjirokastër, Bektash Mema. Shefi diplomacisë shqiptare bëri me dije se duke filluar nga viti akademik 2024-2025, Shqipëria do të ofrojë 30 bursa në vit për studentët nga kjo luginë. Konkretisht, duke filluar nga viti akademik 2024-2025, 30 student, vajza dhe djem nga Lugina e Preshevës, do të kenë çdo vit mundësinë të kryejnë studimet universitare në Shqipëri, duke përfituar bursa studimi dhe akomodimin falas për gjatë gjithë periudhës studimit. Jo vetëm kaq, por duke ndjekur modelin që ka propozuar Bashkia Gjirokastrës dhe Universiteti Gjirokastrës, e cila e ka nisur projektin qënë tetor të vitit kaluar, studentëve mund t'i ofrohen edhe mundësi punësimi në Shqipëri gjatë muajve të verës. Hasani theksoi se ka projekte të tjera konkrete në mbështetje të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Por edhe pse fillon me arsimin, angazhimi qeverisë shqiptare për të mbështetur qytetarët shqiptarë të Luginës së Preshevës nuk mbaron këtu. Ky angazhim nuk përfshin vetëm Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme, apo vetëm universitetet dhe bashkitë që përmenda, sepse këtu bëhet fjalë për një vullnet të qartë dhe të shprehur të qeverisë shqiptare, të kryeministrit Edi Rama për të mbështetur në çdo fushë e përmes sa më shumë nismave konkrete vëllezërit dhe motrat tan në Preshevë. Po ashtu, ministri i Jashtëm vuri në dukje se po shihen me prioritet mënyra se si mund të ofrohet më shumë ndihmë për Luginën, me specializime në fushën e mjekësisë si dhe bashkëpunim në fushën e kulturës dhe medias. Hapja e shkollës së parë shqipe në Strug bëri bashkë ish mësues dhe nxënës të saj. Gjatë ceremonisë festive është vendosur edhe një plakë për kujtimore në ndërtesën ku sot ndodhet bashkia. Mësues dhe ish mësues të gjuhës shqipe si dhe nxënës të shkollës fillore të muzikës në Strug përkujtuan hapjen e shkollës së parë shqipe 137 vite më parë. 1887 është viti kur filloi rrugtimi i gjuhës shqipe. Dhe besoj që mësuesit na kanë dhuruar me këtë fest një fest kombëtare, e cila u përket të gjithëve. Shkolla e parë shqipe në Strug të Maqedonisë së Veriut është hapur më 1 shtator 1941, e quajtur Kongresi i Manastirit. Dy nga nxënësit e parë të kësaj shkolle ishin Petrit Bonta dhe Kaim Myrtyçi. Në shtëpi gjithmonë kemi folur shqip, edhe baba si fëmijë 6 vjeçar kam qenë. 6 vjeçar. Më qojnë në shkollë. Çantën e pare kam patur prej pëllure. Si e prej basme? Prej pëllure basme, aty e kam marrë. Edhe abetare që i kishim aty. Më ka marrë baba im për dore, e më ka shuar në shkollë. Mësuesi i parë ka qënë pe Elbasani, Theofan Dokja. 1 shtator 1921, dëftesa e në shkrojtur pretia. Shkolla ishte pikërisht në godinën ku sot ndodhet komuna e Strugës. Për të mbajtur gjallë emrin e saj është vendosur një plakë për kujtimore në hyrje të ndërtesës me kërkesë të mësuesve veteran. Shkolla shqipe në Strug dhe në Maqedoninë e tërsi ka kaluar në për shumë vështirësi. Ja kemi dalë. Me vuajtje, me vështirësi, me sakrifica, por kemi mund të mbrojmë arsimin shqip në Strug deri në ditët e sotme. Aktiviteti u shoqërua me interpretime të këngëve dhe poezive shqipe nga nxënësit e shkollës fillore të muzikës në Strug.
Shikues të nderuar, këtu kemi përfunduar edhe me lajmet për ditën e sotme. Bashkëndajemi këtu, mirupafshim.